e mirë se ajo e deputetëve të tjerë parlamentit që për hallet e tyre i kanë mësuar ligjet dhe më mirë. Dakor, mund të jetë edhe kështu. Tani për këtë ligj, me që kam qenë edhe ai që ka shkruar këtë ligj, është bëhet fjalë për ligjin për marrëdhëniet juridiksionale me jashtë, nuk është ndonjë fjalë kaq e madhe, është thjesht dhe vetëm ligji që rregullon marrëdhëniet e kërkimit të arrestimit të personave të kërkuar nga shtetet e huaja. Kaq e thjesht. Fakti konkret. Në maj është lëshuar urdhër arresti ndërkombëtar nga pala greke. Dakord? Jom kot ambasadori amerikan ka shkuar që në maj dhe ka kërkuar arrestim. Nuk mund shkonte thjesht kështu me llafe pazarit. Po urdhër arresti lëshuar nga pala greke në maj e kemi thënë në studion. Çfarë ndodh me urdhër arresti ndërkombëtar? Po. Urdhër arresti ndërkombëtar lëshuar nga çdo vend antar i konventës përkatëse, shpërndahen nga një qendër që është në gjithë Evropën dhe është në Lyon të Francës. Urgjentisht, ky urdhër arresti ndërkombëtar nga Lyon i Francës ka ardhur në Shqipëri. Ku do thuash ti? Tek Interpol Albania, që është pjesë e Ministrisë së Brendshme shqiptare. Dhe pyetja është, çfarë duhet bërë në këto raste? Ministria e Brendshme ka dy alternativa se çfarë do të duhet bëj. E para, të njoftoj Ministrinë e Drejtësisë dhe Prokurorinë. Ca ko kam qenë edhe Ministrë Drejtësie dhe i di mirë këto procedura. Dhe para se të bëj këtë gjë, do duhet bëj dhe gjën tjetër. Një, të lokalizoj se ku është i kërkuari me urdhër arresti ndërkombëtar dhe të arrestoj blendi. Pa pritur asnjë lloj dokumentacioni. Pra, dokumenti i vetëm bazë ligjor i cili shërben si titull për të arrestuar një person është urdhër arresti ndërkombëtar. Autoriteti që do duhet autoriteti i vetëm që do duhet ta ekzekutoj është Ministria e Brendshme. Pse duhet ta bëj këtë? Se do dalë detajet që tha avokati. E arreston në mënyrë të përkohshme që më vonë masaj i arrestuar të vi dosja që kanë dorë ta ulanti për ta ekstraduar që është letër porosia dhe pyetja është përse ka ndodhur kur autoritetet shqiptare, Ministria e Brendshme, një person që shkon në stadium, ha dreka darka, bën fest, bën dasëm, ka goxha, si shton, ka goxha hotel, është drejtori i madh i qeverisë. Kam mbështetje nga publiku. Njihet nga publiku, tha zoti Hoxha. Do thotë është njeriu më i lehtë i mundshëm për t'u lokalizuar edhe për t'u arrestuar. E jo vetëm kaq, ju them edhe një fakt tjetër që ajo që ka marrë veshun është Hoxha e di për i ka shpëtuar. Nuk infiltroi dot se janë familja. Jo, më lart, më lehtë ata që. Në maj blendi dhe besoj në emisionin që keni bërë atko e mbani mend. Ndodhi edhe një ngjarje fare e vogël në Saranë. Inspektori i Ministrisë së Brendshme, inspektori i Ministrisë së Brendshme i cili mbulonte zonën se ku ndodhej zoti Balili, kur deshën pse u ndryshua, u zvendësua. Dhe u vendos, u vendos vetëm, u vendos se mos bëhet kaos. Ta mbaroj po. Dhe u vendos, u vendos që inspektor policie, një person nga Delvina, i cili ishte i punësuar i zotit Balili atë. Si si u hoq instruktor. Në maj, inspektori policisë, i cili ishte ngarkuar për ta lokalizuar dhe për ta arrestuar, po, nga Ministria e Brendshme, nga Ministri i Brendshme, drejtori i policisë, është shkarkuar nga ajo detyrë dhe është emëruar një person tjetër dhe unë e kam thënë edhe në deklaratë, ta them dhe emrin Agim Canaj, është personi i cili ka qenë i punësuar te kompania e Klement Balilit dhe u vendos ai roja, ai personi që do duhet ta lokalizonte dhe ta kapte. Tani pyetja ashtu. Të bëjmë një kaq e lehtë për ta identifikuar, kaq e thjesht për ta arrestuar. Dokumentet janë. Ç'a mungon? Mungon vetëm një gjë. Vullneti politik për ta kapur. Çfarë mbështetje kishte? Cila mbështetje? Po. Ja pra ajo që tregon sot, ka 7 muaj buri botës ambasadori, i cili shkon, po të duash ai, po unë kam autoritetin shqiptar, po edhe ministri i Brendshëm, edhe i gjithë zinxhiri i policisë, të cilët kishin mandatin e vetë për të shkuar për të arrestuar. Ka që thjesht është në kuvend duhet të kesh. Ka që thjesht është për kapur një person, tregon di çka kur fare me bënjë tip. Kjo sqaron gjithë. O zoti Alibej. Fevziu